Mirëmëngjes, mirëmëngjes, Yzgen Dauti. Mirëmëngjes. I madhi madhërisht, më i miri parashikuesi ndonjëherë ever. Ever. Në që ka ky planet dhe mban rruzullit toksor. Tani tek planeti nuk është se gjithsesi neve kemi investuar. Për ne ti jam unë për shkak që s'besoj, fare vetëm ty të besoj. Faleminderit shumë. O njerëz, duhet ta besoni Yzgenin sepse edhe unë që isha mosbesues kam nisur ta besoj. Sepse më kanë dalë disa gjëra. Sepse po, se të lexova hartën një ditë edhe ka lexuar. Edhe godita pak. E besoni, më dëgjoni mua besoni. Nga unë. Si qysh tek? Vërtet. Edhe ka parë pastaj hartën tënde. Pas ka tradhti njerëz, ka tradhti. Si tradhti? Ka tradhti interaktivitet. Pas ka që brenda tradhtia dhe se kemi ditur. Nëse ka një tradhti që vjen zakonisht vjen nga peshqit, se peshqit janë shenjë sekrete. Shikon? Oh. Por ti në këtë rast i peshku më i pafajshëm. Unë jam pesh me dritë, kam thënë. Po, i dukshëm dhe transparent. Jo që rrinë në thellësi. Por ne do të zbulojmë ty këtu sot. Oh. Ke marrë letra të reja? Se kemi, po, kemi një dek të ri. Tarot? Apo si kam 20 lloje dekësh në shtëpi, po s'di këtë të marr përpara. E po mira, kështu ajo. Por që kjo ka figura shumë interesante. Për ne që nuk e dim, do të thënë po letra tarot quhet edhe kjo. Këto janë orakuj. Do të thënë, ka dhe njerëz, po themi të sotëm, që kryojnë letra me figura, me kuptime, në mënyrë që të kryojnë një lloj deku të ri për të pas një orientim. Pra si mund ta thonim ne këtë rubrikën për sot? Do bëjmë parashikime me letra? Po, orakuj. Po si për herë. Si që kemi bërë gjithmonë me letra, do e bëjmë dhe sot, po janë letrat ndryshme, kanë figurat ndryshme, kuptimet ndryshme. Njëse si unë, si për heri legati këtu, edhe këtë backgroundin e ka shumë të lezeqëm, third eye. Syri tret. Edhe për ndaj përshem. Syri tret në teorit konspirative në bajtë. Iluminati, nuk di që anë mund tjetë. Satani. Aman. Nuk do se ne i shpreje tani. Ja kam pulsionin e tret. Ip, Yzgen se është dëmëgjes. Ndjes. E bëtë dëmin. Jo, jo, mirë jemi. Syri keq zemra. Pak të ndja, kështu plas. Se e ke syrin e tret shumë të zhvilluar. A thua? O prit për shiko njëherë letra, si e bërë për shikimi. Qëfar thonë për punën? Okej, po, si kur ta kishim njësër, pak më mbarë ne me këtë dashin, se nuk po më pëlqen kjo letra. Përse? Thuaj, thuaj. Nightmare, Max. Janë të pasigurt, pra kjo letra shfaqet kur ka një loj pasigurie në punë. Praktikisht nështë të përpresi një pozicion që e ndë nuk kanë marë konfirmim, dhe ose po e mbimendojnë shumë gjatë natës dhe po kanë këto krizat e panikut. Okej. Gjithësi në duhet marë një letër tjetër për të pra vazhdimësin e dashit në një vënd pune. E dashit në një vënd pune. Ndryshimet fuqishme, sepse është letra e natural disaster, pra që përshkak të rrethanave, diçka e papritur ndodhë dhe dashët ndrojnë vënd, transferohen, ndrojnë punë, ose e mbyllin një marrëdhënie pune me një farë keshkuptimi, ose sherri, ose disfate në fundë. Okej. Mendoj që mund tjetë moment ndryshimesh për dashin, për punën. Shpresojmë që tjetë okej. Tani, dashuria. Okej, ka dhe në dashuria për dashin. Okej, momenti drejtësis, momenti karmës. Praktikisht, këtu lexon se kanë dhe tre kuptime poshtë, barazi, neutralitet dhe logikë. Pra, do përdoret logika në mënyrë që të ndahen hesapet se qëfar kanë dhënë dhe qëfar kanë marrë. Vendime me logikë të ftohtë, thua ti, pra jo nga anë emocionale. Po, sepse praktikisht drejtësia është momenti i balancës, momenti i karmës, por dhe me thënë, qëfar do logikë që ndodhë është drejtë, logikisht për ndodhur. Që që unë këtë e paralelizoj me një përbalje nga dikush që i ka bërë keq dashit, ose nuk ka qëndruar reciprok me ta, dhe tani vjen momenti që ose gjëra do barazohen, ose do i kthehet hesapi i asaj që ata kanë dhënë. Është edhe për ju, dhe e ke thënë, që është kjo karmik situata karmike. Kime Saturni retrograd që ka ndodhë tani, që mund të ndikoj tek... Të gjithë shenja thuaj se do preken nga karma. Është radha ime, apo? Po. Të gjitha shenja do preken nga karma. Ca për mirë, ca për keq, varet që kanë bërë. Të mira dhe të këshia, pa tjetër, do këtë dhe shpërblimin, do këtë dhe ndëshkime. Më të këtë lënduar dikush të marjo dhe ti merë karmën që meriton, pra të vinë gjërat më mbarë, kjo është një karmë e mirë. Mund të hapë? Po. Okej, pa bëjt që më këshu... Kjo është përdemin. Përdemin, po. Okej, përdemin kemi mbi nga kesë. Praktikisht dhe lidhet fix me punën që
mbi ngarkesa, i ka bërë shumë, shumë, shumë të lodhur dhe pasiv dhe mendoj që është momenti që demit marri pak pauzë, pak pushim për veten, sepse demët janë shenjë shumë punëtore. Dhe si shenjë shumë punëtore, priren që të mbingarkojnë tek puna, zakonisht mbushen me telefonata, mbushen me kërkesa, mbushen me ndere që i bën njerëzve. Është momenti që të karikojnë për vetën e tyre. Interesante. Tërheq tjetër? Po. Kjo është për dashurinë? Për dashurinë. Okej. Okej, kjo letra është pak supersticioze, pra të regon një loj malkimia, apo energjie negative, apo e thëndur në formë më shqip, mos për i bënd dikush magji. Pra, kjo letra të regon në energji negative, po meren me dikë që është... Toksik. Toksik. Dhe ja blokon fatin, ja blokon energjin, ja blokon dashurin. Por ama, po digjet, ka tym. Pra, do ketë shpëtim? Digjet, sepse këshu është rituali si pas letrës. Êshtë pikërish kjo që tha dhe Krista, do ketë shpëtim? Mendoj se duhet a shpëtoj vetë vetën. Pa, e kam vullnetin dhe forcën për ta bërë të që... Demët kanë gjithmonë vullnet, po ndoshta duhet të influencojnë pak ose duhet të zgjohen nga një pal tjetër që t'i ingranoj dhe t'i bëj që t'marin vendime. Po, të vazhdoj unë apo të vazhdoj shti, izgjën, fjegje? Vazhdoj t'i s'pysh punë. Unë sërish pas kam problem në këtë gjë këtu, do t'i qëndroj sa më larkë, se nuk i shpëndodh. Kjo është për binjakët. Binjakët praktikisht në punë, po, shohë protestim, rebelim. Pra, do ngrenë zërin dhe do kërkojnë të drejtat të tyre. Një rritje page, një ndryshim? Rritje page, një dëshirë për qënë më independent, për të marrë vendime, mund të hedhin dikën në gjyqë për pa drejtësi, sepse këtu kemi protest, kemi gjyqin, kemi dhe kërkesën për vëmëndje që... Mi e për mua meritat, sëpse i meritoj. Sëpse më duan. Dhe binjaku i ka ardhur dita që ta bëj këtë protez dhe ta ngrej zërin. Po. Okej. Kalojmë për dashurinë e binjakëve që... arritje qëllimesh. Erdi dita. Binjaku do arri qëllime në dashuri. Erdi dita. Kjo është edhe më shumë letër karriere. Pra deri diku kemi edhe që fokusohen shumë ke karriera, arrin qëllimet, saj që kureshojnë kaj suksesëm. Do shta ato eksat këthen, mbrapsh, do shta dikush... Gjithmon këthen, ku jemi më mirë, është gëndë si ka mundësi. Duhet shkosh gjithmon më lartë që nivellet më tullëta që e marrë të të kërkojnë vetë. Pa. Por që ti të mos bjerë sërish në ato nivellet. Këtu është pasaj jo situata e... Kjo shpreja ime nuk e di ishte për muzikë TikTok-u nga këto të lashtat. Për të bërë... Ose një këshu vi melodike shumë melankolike. Melankolike. Ta një kalim të gaforja që gjithmon e kam ndorë vetë. Pa, absolutisht. Ka lëtë të gjithë. Okej, lajmet mira për një pun të re për gaforet. Ajde, barë, e mirë. Në ka vizemra. Ase merituarës. Po, është kurajo, një mrekulli, një surprizë dhe lajmet mira për vëndë pune. Kalëm të këdashuria për gaforen, aventurë, gjë, afat shkurëtër. Pra për gaforen nuk përmtojnë gjëra afat gjata, për përmtojnë aventurë që të i sjellin mësime të rëndësishme në jetën e tyre. Duhet të eksplorojnë, të ecin me pasion dhe të udhëtojnë. Gaforet kanë shumë udhëtime në këtë periud dhe mund të kenë pasion apo dashurit të re në përmjet udhëtimeve ose personave në distansë largët. Në kampingje, për shumë. Po, për të mos ju lodhur ju, po i tërhesh gjitha vetë më mirë. Se, do shta të provoj mirë se pas kam dorë të mbarë. Në vazhdo më. Në mirë vetë. Se erë të tjera, ku e ka pas dorë një të mbarë, për gaforet ka të lezë. Vazhdo një vetë. Nuk është për mua, nuk është për ne. Kalëm të kluani. Vedem ti ditat është më smiri këtë gjë. Absolutisht. Jo, më përqenë kërë e bëni ju, sidomos e Eudora Marios është gjithmonë këshu. Njëho e ka qënë, dita parë. Edhe dytën, edhe tretën, nuk maj mëndë, po këtë gjitha ka qënë. Edhe Dora. Eotja ka qënë për shenja specifike, në base për shenja ku ti ke një uri ose ke një far connection. Më quat në rastin ti më fati filestarit për shëmbëll, apo? Nuk po, sepse zakonisht ti nuk kishën fillim, besim dhe informacion, edhe ishte thjesht prov për ty. Po. Ne ndëm provja. Dhe ndoshta kjo të ka zgjuar një prirje dhe një dhunti të re. Në vërtet. Gjithë e kemi një fuqi. Luani. Më kujtohet tek Final Rose, dilte drama me ato dy maskat. Po. Dhe sot po del prap kjo maska dhe lidhet me punën praktikisht, sepse po pysin për punën. Pra kjo të regojnë që rrethohet nga njërës fake, nga njërës që i bëjnë komplimenta fake, nga njërës që pretendojnë se janë lartë apo se janë të lumëtur, për në base dhe Luani me vetë në vetë po detyrojë të bëjt një të njësi ata,
në mënyrë që të përshtatet me ambientin. Por unë them, Luana, të kenë kujdes nga kolegët dhe nga njerëzit që duan të bëjnë keq, sepse janë aq fake, sa që nuk do ja presi mendja, apo nuk do e di kur se kush është Delia e zezë që po ja bën dëmin në karrierë, dhe që donë t'ja uli poshtë reputacionin e tyre. Shpresojmë për dashurin do një gjë të mirë. Okej, okay, dashuria për Luanin është, për momentin, nuk ka dashuri të përjetshme, po ka dashuri që japin mësime, jeto dhe mëso, thot këtu. Kështu që Luanët do marrin mësime jete nga personat që do i shfaqen për marrëdhënie lidhje dashurie. Nga ana tjetër, ata mund të gjejnë dashurinë nëpërmjet një vendi ku ka libra, bibliotekë, në një trajnim, në shkollë, kolegj, pra diku ku mësohet, Luani gjen dashurinë. Patjetër, presim komente negative për ata që nuk lexojnë kurrë libra dhe nuk merren me shkollën më, por që ata që duan mund të shkojnë në bibliotekë se mbase do gjejnë shpirtin binjak aty. Si diet asnjëherë. Ndonjë vajzë me syze, me kufje duke dëgjuar, ndonjë tip introverte kështu. Jo, jo. Që mund të jemi introverte, sa të dhe... Introverte, në kuptimin se ne që lexojmë libra jemi introverta. Në vërtet. Pra, unë kam botën time, edhe shumë tjerë që lexojnë libra kam botën e tyre. Cili është libri fundi që po lexoni zgjen? Për kryesisht Brida Paulo Coelho. Është faktikisht është hera e katërt e tretë që e rilexoj, po ta mendosh që kur kalojnë 4-5 vite, ti një libër e lexon me një perspektivë komplet ndryshe. Merë të tjera mësime, është super, lidhet me fuqinë e brëndshme, me tarotin, me shpirtrat binjak. Do e mbaroj vetë një herë pas e dhe. Te ke lexuar 4 herë, e din fundit. E bukra nuk është fare tek fundi, është komplet tek procesi. Tek procesi. A duhet, ndoshta po të gjejmë pak kohë, do ja tregoj edhe kuptimin e librit. Okay. Po do detyrohem pastaj t'ja tregoj edhe njerëzve fundin dhe ndoshta nuk është mirë spoiler. Ta lexojnë, ta zbulojnë vetë, është mirë mos bëjmë spoil. Okej. Ja tregojmë. Kalojmë tek Vizhëresha. Vizhëresha është duke manifestuar dhe duke ëndërruar jetën e ëndrave. Pra, ka një plan, ka një manifestim dhe një ide në kokë që të jetë në kushte më të mira, në mirëqenie, të bëjë ndoshta edhe ato pushime, pra të punojë nga zyra për qef dhe të ketë luksin që të shkëputet nga kjo gjë dhe të jetojë si çdo. Praktikisht, në kuptim tjetër, ky personi këtu është në punë dhe po ndërron pushimet. Kështu që vizhëreshat janë të mbytura këtë periudhë me punë dhe po ndërrojnë pushimet. Por megjithatë nuk është një letër negative, është pozitive sepse tregon që këta do e arrin atë që duan. Por nga ana tjetër dashurim duke kanë çepa keq, shikojmë se si do jetë. Nga letra, fole ti. Dashuria lidhet shumë me qetësinë e brendshme për vizhëreshat. Qëndroni të qetë dhe fitoni dashurinë ndaj vetes që ta tërhiqni kudo. Ky është një mesazh universal dhe i mjaftueshëm për vizhëreshat. Jo më mthet thash kush është çift, kush është single, kush është complicated. Besoj se gjithë janë complicated këtë periudhë. Po, kanë marrëdhënien pak sa të ndërlikuara. Kalojmë tek peshoret. Okej, peshoret janë një periudhë shumë frytëdhënëse. Kjo lidhet me projektet, lidhet me produktet, lidhet me prodhimtarinë. Pra, peshoret duhet të prodhojnë dhe të mbjellin për të marrë frutin. Dhe ka ardhur momenti që të marrin frutet e investimeve që kanë bërë. Nga ana tjetër, kjo është një letër shumë e mirë për ata që janë muzikantë që duan të prodhojnë muzikë, për ata që duan të prodhojnë filma, projekte, ose thjesht të hapin edhe konferenca dhe gjëra që kanë benefite. Po. Për dashurinë e peshores, pastaj kemi shumë acarim, shumë toksicitet. Pse? Po tregojnë në base shumë të nxituar, këtu tregojmë ofendim në një farë forme, pra ku ti e insulton tjetrin nga nervat, kemi një lloj pak nejësie me atë që po meren, dhe kjo do e bëj peshoren të dalë jashtë kontroli. Sepse nuk po gjenë gjuën e përbashkët dhe po agjitohet, do thëja një farë forme. Dhe në këto ujra jemi, nuk po kapim një vazhdimësi akoma. Pa. Kalim të kakrepët. Okej, introverti është akrepi në këtë mes, sepse po imaginon, më shumë se sa po vepron, ndoshta ka shumë plane në kokë dhe ka shumë ide që i vinë dhe nuk po din cilën të konkretizoj dhe praktikisht unë shoh imagjinat për momentin
Pas sa krepi duhet të thurë një strategji për hapat e radhës, në base disa krepa kanë mbetur pa punë dhe duhet të gjejë një punë dhe janë po në periudhë idesh dhe imagjinative dhe mendoj që... Do shikojmë vazhdimsinë? Po. A nuk është po e njëjtë? Relaksim. Pra prap në shtëpi. Kështu unë i rekomandoj akrepave vetëm punë online dhe punë nga shtëpia, se kjo tregon paqe, qetësi dhe thjeshtësi. Pra duhet të zbulojnë magjinë që sjell thjeshtësia, të mos e komplikojnë jetën me shumë ide dhe me shumë strategji. Ndoshta gjërat janë më thjeshta se ç'duken. Mm-hmm. Kalojmë tek dashuria për akrepat. Janë në hezitim. A të shkruaj vetë, apo do më shkruaj vetë? Shof shumë hezitim dhe shof konfuzion, kështu që akrepi nuk e merë një vendim dhe nuk e merë hapin, por akrepi pret që ti kërkohet falje, sepse po mban mëri i nat, apo po ndihet i lënduar një situatë që mendon se i është bërë pa drejtësisht. Mm-hmm. Kështu praktikisht, në basë të dikush i kërkon falje akrepit. Po. Kalim të kështë gjetarët. Gjetarët. Okej, okay, shigjetarët kemi triumfin. Shigjetarët do triumfojnë në karrierë, në vëndën e punës, kemi sukses, fitore dhe arritje. Kështu që në çfarë do lloj aspekti që po merren, në çfarë do lloj fushë që ata janë, do triumfojnë. Po. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Dëgjoj Marcela. Ta dëgjoj. Kalojmë tek mirë, sy e vesh. Sy e vesh. Dashuria, bo. Po. Ha, dashuria s'ka që kur mirë për shigjetarin këto kohë, sepse mirë, domethënë nuk e kam pasur. E shikoni këtë. Tradhti. Mm. Tradhti, e zbulojnë tradhti në më një... Mund mos jetë drejt për drejt tradhti, por mund tjetë një palet të red që ndërdynë në mardhënin e tyre. Duhet jenë të kujdeshëm ndaj palve të treta dhe tradhtive. Syeve, shigjetarët, kujdes me personat që jam bani afer. Se ta shi puna ju eci, pa kjo tjetra... Ani e kemi thënë, nuk nga eci në të dujon, njëra kjo tjetra në të që dojë gjithë. Nëse e bjonde, po ta fut një brune, po nëse e brune, po ta fut një bjonde, se këtu i kemi të dyja lloje të versioneve. Një brune, nuk e fut një brune, e bëshëm. Me gjithë se si pas letrës është kjo bjondja që po e bën. Pa. Gjesti. Shtu që... Po bësha ka, por praktikisht kuptimi i gjës është armisi, është pabesi dhe është flirt, si shte ti. Po. Që diçka është që nuk shkon. Diçka është, me styre që bëjnë kujdes në tre rastet. Britsjapi, do e lini fatin tuaj në dorën time. Sigurisht. Ajë njëherë. Sy e vesh gjithë, edhe unë këtu. Okej. Okay. Britsjapët, për Britsjapët ka arë momenti të bëjnë qef me shëshërin, të shkojnë në spa, të relaksojnë, të bëjnë, ka bërë plan. Të bëjnë skincare. Ajde, Marcela, ikim. Me shampanjë, me gocat. Krisa ke bërë plane. Mos është, mund tjetë dhe fest beqarie, unë nuk e di këtë, po këtu thot interaktivitet, miqësi dhe qef. Dhe është gjë shumë e bukur për këtë verë për t'u kaluar. Kështu që kjo tregon që karriera jo ecën mirë për derisa do merrni kohë për të bërë gjëra tjera. Kjo ka rëndësi. Marrim dhe një letër tjetër për Britsjapin. Krenari. Pride. Prap kemi arritje dhe sukses dhe vetbesim dhe vetvlerësim më të lartë, por kemi edhe pak ego për Britsjapin. Tani pa ego. Kjo lidhet edhe me punën, që do ecni shumë mirë, por edhe me dashurinë që ju po mbani ego dhe po tregoni ju krenarët e situatës, jeni ju që nuk po ulni kokën, nuk po ulni hundën, nuk po përfshiheni emocionalisht. Që deri diku lidhet me të dyja. Shiko për... Unë besoj që Britsjapi në këtë pikë është në më të mirën e tij, se që ka ego ka si shenjë. I duhet ky vetbesimi dhe vetvlerësimi më i lartë që të arrij këtu ku është. Pa kaluar tek ujori, neve kishim një telefonues ditën e sotme me Argentin, i cili ishte i shenjës peshores, dhe nuk e di se nëse mund të kemi një parashikim për të pasi ja premtuam. Për peshoren. Për peshoren, zakonisht kemi udhëtime me jashtë, marrëdhënie me jashtë dhe dashuri aventuriere. Këto janë tre temat për peshore. Të dashuria e kishte ai, po. Që prirën. Aventuriere, thua ti. Nëse po vuam për dikë do e harroj shumë shpejt, më beso se do shfaqen opsionet do jenë kudo. Edhe ne menduam isha apo gjë në Korçë, se rrugimi ishte drejt Korçës. Ai kudo që të fusi kokën, do e ketë ndonjë opsion, sepse do jetë periudha më e zjarrt për të flirtuar. Dhe për të njohur dhe për të ndarë kontaktin, numrin, jemi në rrjetet sociale. Këto ditë presim me ndonjë lajm të ri. Kur të kthehesh. Kalojmë tek tjetër. Kalojmë tek ujori. Oh, sa bukur. Për ujorin kemi... Familje? Familje kemi, për kujdesje,
kemi përkujdesje për ata që njerëzit që ujori do, ose mund të sjellin, mund të kemi një shtatzani për ujorët. Si dihet? Pra mund të kemi një qenie të re që vjen në familje. Ne shpresojmë pra, sepse këtu kuptimi është prindërim, pra kjo lidhet me dikë që mund të ketë një pjesëtar të ri në familje, kemi suport. Kemi si nga ana prindërim, nga ana femërore, si nga ana maskullore, pra edhe për mamat dhe për babat të shenjës ujorit, që mbase shkëputen nga puna dhe ja merë fokusin dashuria, familia, shtatzania, ose ajo qënja e re që vjen në familje, që mund tjetë një bebë, pa dyshim, se nuk po konsideroj kafshët supiake, se nuk ta marri në ishko sa mund të të marri fëmija. Vërtet. Por është letër shumë cute, pra gjitha ndërojnë t'i dali kjo letër dhe i doli ujorit. Që në fiturisht? Dhe kap dhe një letër se mos na... Oh, eternal love. Ah, dashurie për jetëshme. Ujorit dhe gjenë dashurin dhe vërtet për jetëshme, soulmate-in e tyre, këtu të regon. Edhe familjen e kryojnë, që bënë sens. Për jetëshme. Për jetësi, konsistens, soulmate, shpirt binyak. Du të dy letra që tërhoqa për ujorin e letra dashurie, letra familje, të bërit fëmi. Kështu që besoj se leku do jetë në vipër deri sa kemi vetëm këto. Tani, kalojmë dhe tek peshqit. Ajde, Mario, si e vesh. Një dhurat për peshqit. Benefit. Në base në vënd në punës të vjen diçka surprizë. Kuj dhjet? Ty ose peshqve të tjerë që po e ndjekin, momenti i dhuratave, surprizave. Këtu thot një promovim. Pra fix që në vënd në punës, promotion quhet ngritjen dhe tyrë, se ne shqip promovimin e kemi kur e promovon aty në Instagram. Promovim do të thotë ngrijesh dhe tyrë. Dhe të gjithë të huaj të përdorin, a do kem promotion apo jo. Për posë kësaj mund të marrësh dhe një bonus, një shpërblim. Dhe ndaj me ju. Kalojmë dhe tek. Marrëm të. Nëse. Po ta shqivare se qa merë, se ndoshta nuk e ndanë do të vëndin e punës, për shumë. Po pra shpërblimin, temë. Shpërblimin, vetëm nëse është cash. Cash pra cash? Nëse e money. Cash pra cash? Mu të ndajmë që ta një përshindjen, edhe kemi regull që ta kemi të regjistruar. Po me qënë se ti në e the më herët, 20%? 20%. 100.000 lek? Jo, 25 unë, 25 krisa, që bëjmë 50 dhe 50 tjetër mbaje vetë. Po Marcella, bo? Shqipja? Po, ti do e ndash me gjithë stafin, apo me ne? O zotëri, se më falë, 30 që më takon vetë muaj që ta thash. Ok, 20. Kjo e meriton më shumë. 20. Tjerëmi i për nga i 5 që. Nuk ka gjë, nuk dua, s'ka gjë. Endaj më bashkë, 60 që më kam betë. Kalojmë tek dashuria e peshkut, po kujdes o pesh. Kujdes mos ju përdori njeri, të një, ose ju po përdori një dikës si marionetën tuaj, ose dikush për ju përdori ju, unë këta nuk e di. Mos gudzojnë. Po unë di që ka diçka që nuk më pëlqen tek dashuria, sepse partneri i peshve thot këtu është shumë diktatorial, kërkon shumë të dominoj. Në base kjo mund tjetë një kundëshim, pa ta nuk e din që peshku me urtësi ta mërë kalan nga brënda. Që që lëri të ullërasin dhe të bërtasin. Absolut. Mos e vrisim mëndjen se peshku i ka karmën me vete, kush i hynë hangë peshkut, nuk shpëton. Nuk shpëton. Nuk del gjallë nga kjo salë. Në vërtet. To ishin ato të shka i zgenin atë shikimet, ju zgen shumë faleminderit. Ju faleminderit edhe për këtë interaktivitetin, rrisin që ti na sjellë pas tyre. Shpresoj të kem pëlqyer këto kuptime dhe letra të reja. Por na pëlqeu. Dhe ka shumë figura që nuk janë zbuluar akoma, kështu që jemi pritet të zbulohen. Do i zbulojmë. Faleminderit shumë. Ju zgen. Ju faleminderit. Kalojmë në një hapësirë publicitare për të rikthyer sërish për të tjera tematika dhe batuta.